Pikrisht për këtë çështje, por edhe për diplomacinë kosovare në përgjithësi, do të vazhdojmë të flasim këtu në studio me Muhamet Hamitin, i cili është antari i kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në numër zoti Hamiti, të faleminderit shumë që jeni sonte bashkë me ne në edicionin special. Faleminderit për ftesën, për mundësinë që të jemi bashkë me ju këtu sot. Gratë si gjithmonë zoti Hamiti, një vendim i ri i Këshillit të Bashkimit Evropian që një pasaporta që lëshohen nga strukturat ilegale serbe për serbët e Kosovës, të cilët do të mund të shfrytëzojnë benefitet e të udhëtuarit pa viza në zonën Schengen, një dështim diplomatik i Kosovës apo një vendimi pa drejt karshi Kosovës kë? Të dyja të bashkë, besoj. Ka qenë vendim përkeqësor dhe i bëjes, pas një dyshim, po ne së mund të presim që të nëmbrojnë të tjertë prej qeveri sonë të pa dishme, të pa përgaditur për këto punë. Mu duk mua, fillimisht se këta janë befasuar me këtë vendim, kur dje që në prill të këti viti, që bjen para 2-3 muajsh, parlamentin në sesionin, parlamentin evropian, në sesionin e fundit plenar ka miratuar propozimin, pastaj ka pasur dhe qeveria duhet ta dinte se Komisioni Evropian ishte në favor të këtij vendimi dhe çka ku është problemi? Problemi është që kjo qeveri me Kurtin, me Zavenskry Administration, por me presidentin, sepse fundjat e ekzekutivin një vend janë, nuk po ja dalin ta bindin askë, madje as për drejtsinë e kauzës si kjo, që një mend, një vendim i tillë e grryen sovranitetin e Kosovës. Madje në kohën kur kemi një qeveri që ka qef ta quaj vetën sovraniste. Gjithë sovranitetin që poshtron kjo qeveri është në propagandë dhe në lloj të ujmani atë turizëm dhe sovranitet në jetën ko. Ka s'po bojnë këta? Sot Jamiti, po thoni se institucionet të Kosovës mund bënin më shumë në këtë qështje dhe kanë dështuar të bindin Bashkimin Europian se një vendimi tilë që në rëndë sovranitetin e Kosovës? As një dyshim, isja kanë dalë të bindin sepse këta janë botë pa besushëm. Nuk është hera parë, ka historikjo. Vitin e kalë, ne jemi 2-13 muaj, sa u bënë tash në sankcionet të bëjës. Dhe më thonë, Kosova, qeveria Kosovës dhe përfajnë e kësaj qeverie të dobet, po e vuan pasojat ky popull, qytetarët, ne që jemi këtu në studi, qytetarët që po na shohin. Ka 13 muaj që jemi nën sankcionet të BE-s, për herë të parë Kosova është nën sankcionet të BE-s. Cilat vendet tjera të Evropës janë nën sankcione, aktualisht, Belorusia dhe Rusia. Kosova është e treta. Për herë të parë në historinë e Kosovës moderne jemi nën sankcione dhe ju e dini kur hynë në fuqi vitin e kaluar, thoshin qeveritarët tonë janë masat përkohshme kalimtare. Unë besoj që janë kalimtare, veç 13 muaj kaluan, 100 miliona euro projekte të bllokuara për Kosovën, humbje për Kosovën me këtë qeveri të progresit. Këtu jemi, dhe më thonë, nuk ja dolen të bindin, ma di kur paralajmëronin mis tonë, edhe prej vendeve të BE-s, edhe nga Shëbat, për pasojat e mundshme të një qeverie që nuk koordinojnë me mis dhe aliatët, këta i minimalizonin këto. Ta kujtojmë faktin se ministresha jashtë me këtë BE që na ka sankcionuar dhe ka marrë këtë vendim të dëmshëm për Kosovën, e quen të tigër prej letre. Në mund tigri prej letre na ka vënë sankcione, cilat po e vujmë tashtë 13 muaj, dhe tashti ka miratur këtë vendim që cenon edhe sovranitetin e Kosovës. Po mësoni që është një lloj hakmarrje për leadershipin e Kosovës nga ana e BE-s për shkak këtyre deklaratave dhe ftofjes atyre raporteve në të kaluarën. Se quaj hakmarrje, unë po them kemi një qeveri të me njerëz të padijshëm për këtë punë. Ta mendojnë se nëse ja dalin të bindin militantët e vetë, që po i shohin se i kanë shumë, po të paktën kështu po thonë ata, sepse ne nuk e dim, ja kanë dalë t'i bindin edhe qytetarët e Kosovës, se këtu e kanë gabim, dhe ma dje në këtë zhurm që ja kryuën vetës, t'i kënë bindur edhe mishtë. Kër i fituan zgjedhjet para 3 vjetë e gjysmë, këta kanë pas besuar dhe kanë shkruar në programin e vetë qeveritar, se gjithë bota ishte gëzuar pitorës e tyre. Aty shi e i, me thoi, kjo ma gjepsi e tyre, bas pushtetit, dhe këta po e ndjekin, dhe qka kemi parë në këta 3 vjetë e gjysmë, kemi parë një propagandë të përheshme, kemi një qeverisje me propagandë të përheshme që përpiqet të mbuloj qeverisjen e keqe apo mungesën e saj në gjithkun. Dhe fakti se këta nuk ja kanë dalë të bindin asë mis dhe aleatët tonë për drejtsin e kauzës sonë të antarësimit në Këshillin e Evropës, është pak muaj kjo punë, 2-3 muaj, apo jo. Kur dukej
praktikisht punë e kryer, po them është fjallë e madhe, gati e pa evitushme, do të është e dikush, doli se këta nuk tanët, nuk ja kanë dalë të bindin vendet kyqe të bëjës për këtë punë. Qëfar kanë mundur të bëjnë Institutet e Kosovës me ka qikin e vetë, kushtë e me shtemi kështu? Po të ishe më të meqëm shumë, sepse ne jemi kjo Kosovë, jemi... Presidenca tha që disa herë, pra ju kemi shkruar, ju kemi thënë që të mos që njohin. Ju kemi thënë, që ka do të të kjetë që si kanë marë parasysh, ma herët, ky pushtet, kjo kastë pushtetore kur ishte në opozitë, gjdo gjithë thoshte se bo bëhe i keqë për arsye se qeveria e Kosovës e atërshme, qeverit e atërshme nuk dini të abonë i mirë. Këta thoshin atërë se qeverit e më hershme këshin bërë keqë dialogun dhe se kur të vinin këta njëherë se qunin asë prioritet në ardë, po masanej po të vinte do të abonin më mirë, do të i rishikonin marveshit, i rishikuan për të keqën e Kosovës, asociacionit që këta e kundështonin me dhunë, qka bënë? E quen më lartë e bën autonomi politike teritoriale me dorën dhe mendin e vetë Albin Kurti e ka pranuar këtë vitin e kaluar. Ta është a ka ndorë diçka Albin Kurti dhe qeveria pas këti vendimi? Apo është i formës kryer? Vendimi është i formës kryer, ishte publik vendimi i këshillit të ministrave për mendin 18.000 qytetarë të Kosovës, serbë më sakt, të cilve u janë lëshuar pasaporta nga drejtoria për Kosovë, që është praktikisht organ paralel dhe për një ilegal. Por kjo reagimi e qeverisë dhe i presidentës, a është korrekt? A është në gjuhën e tillë që do duhet bëhej? Këta do duhet të kishin para parë këtë më herët, të mos dukeshin habitur si sot. Sot dolën gati të habitun. Edhe së është hera parë që habitin ta. Nëse ju kujtohet, që është shembull më i lehtë, kur u liberalizuan vizat për Kosovën, edhe duke i fillimisht si kur Spania nuk i kishtë e liberalizuar, doli që i ka liberalizuar, qeveria Kosovës u habit edhe me atë fakt, edhe për një lajmë të mirë ma dje. Mund janë kast pa informuar dhe... Për një që a Spania bo njëra prej vendeve më mike, një faforme, atë ditë kur u dha lajmë? Po, dhe të thonë janë të pa informuar, këta janë në detyrë, po janë të pa dishëm, të pa informuar dhe Kosova me këtë qeveri është më largë integrimeve euroatlantike. Kur erdhen, pushtet thoshin se do të kenë prioritet forcimin e subjektivitetin ndërkombëtar të Kosovës. Në qëfar mënyre kanë forcuar? Me liberalizimin e vizave nga Tajlanda, a ditë më shumë u gëzua Kosova nga 93 vende dhe teritorët cilave u ju hoqen vizat për Tajlandës. Pse? Tajlanda e bëri për vete, fundja së është keqës për ne, po duke i sikur këta shpallën forcim të subjektivitetin ndërkombëtar të Kosovës. Kjo është absurde. Kur për përmendin, zotë Amiti, subjektivitetin ndërkombëtar dhe në kuptimin e raporteve të Kosovës me Serbin edhe në procesin e dialogut, a jep kjo një fiturë diplomatike më shumë në dorë Serbis? Po de facto, përsa ko që Kosova mbetet mbrapa, ja huq në raportet e veta me bëjnë dhe shëbat si që ja ka huq në këta tre vete gjysmë dhe si do mos në vitin e fundit, Serbia sigurisht që i ka punët më mirë. Fundja Kosova është në sankcionet të bëjës, jo Serbia. Po e bënë më mirë Serbia diplomacin? Kosova po e bënë më keqë. Po e bënë më keqë? Po e bënë më keqë edhe po e bënë Serbin të duket më mirë se qashtë në të vërtet. Dhe në këtë pikë, këto ankesat e këto kritikat që bëja ka një qasje të pa drejt karshi Kosovës, a kanë vend, zotë Amiti, a mjafton vetëm të kritikohet kjo qasje e Bashkimit Evropian karshi Kosovës, apo si duhet vazhdohet në mënyrë që të ndryshoj kjo qasje që Kosova vazhdojnë ta si të qasje pa drejt? Mas pari nuk guxon asë kush për qeverisë Kosovës të sillet në mënyrë si që është sill kjo kas pushtetore me ndërmjetësit. Herë e kanë dashur Lajçakun, herë e kanë denigruar Lajçakun. Apo jo? E kanë denigruar emisarin e mahershëm të shëbave, e kanë fjallet për emisarin e kohës e Trumpit, pas taj filluan të i denigrojnë edhe emisarët e administratës aktuale. Ma dje, sekretarin Blinken, kryeministri i Kosovës, e që ujti naiv. Blinken i pse po përmend këtu, kur e ka pas e emruar Bajdeni për sekretarët i ashtëm, të shtetit më sakt, si që tonë ata, e kam parë drejt për drejt paracitjen e përbashkët, ku Bajdeni thoshti Blinken i flet në emërtimin. Në më thonë njeriun që Bajdeni kishte caktuar të dhe thoshti se do të fliste në emërtit ti, kryeministri onë
e quajti najtë. Dhe e quajti, por nuk është që patë një reagim shumë të madhë pas tyre deklaratavë. Prej kujt? Më shumë ishte opinioni vendori cili në një farforme edukoj kryeministën dhe qeverin për gjithë të deklarata. Në këto punë të raporteve me shtetet, kemi të bëjmë me spari me aleatin dhe përkrasin matë matë të Kosovës. Shëbat kanë vazhduar të përkrajnë Kosovën, por se programet... Pra kanë rojtë edhe gjuhën diplomatike një kërë? Pasin e dyshim që e ruen edhe gjuhën diplomatike, sepse bëhet fjallë për një shtetë, si shëbat, shtetë demokratik, fuqi ma madhe botërore, dhe vendi që është përkrasi ma madhe i Kosovës. E kanë rojtë këtë dhe sigurisht që nuk bje në këto nivele, po naiv, Blinken se ka qujtë asë ministri jashtë të mirësis, asë një ministri ndo një vendi tjetër që është jo miqësor ndaj shëbave. Kemi, thash, ministresha jashtë me quen Tiger për i letre bëjen, kjo e quen naiv sekretarën e jashtëm të shëbave, të PS dhe të shëbave të Kosovës, me fjallët e tjera aleatët e Kosovës, e cila do të integrohet në strukturat euroatlantike. Kush është aleatë momentale, ose aktuale, ose më i forti Kosovës? Pas një dyshim shëbatë. Kemi edhe të tjerë, relacionet janë kundër pak për të keqen e Kosovës, por nuk mund të presësh që bota edhe aleatet edhe përkrasit më të mdhej të mbrojnë, të mbrojnë edhe popullën e Kosovës prej qeverisëve të keqe. E kanë të pa mundur. Edhe ambasadori Hovenire ka thënë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një farë me aleantë ose janë aleatë popullët e Kosovës, e ka përsëritur disa herë. Ose po ashtroj pyetje ndryshe, kush është aleatë i qeverisë Kosovës momentalisht në arenën ndërkombëtare? Tashti, këta qeveritarët do të ta thoshin më mirë, nëse dini ju thoni, unë e besoj që edhe qeveritë partnerët të Kosovës, e kanë fjallë vendet dhe qeverit e tyre, e kanë parë tashmë, mund të kenë parë edhe më herët, se kemi një qeveri populiste, së është e vetëmja qeveri populiste në Evropë, e cila nuk ka realizuar asgjë nga jo propagandë që ka bërë, pos që ka realizuar edhe gjëra që si ka premtuar, si për shembull sankcionimin e Kosovës nga mishtë dhe aleatët ta. Dërko, kur erdhen pushtet kjo qeveri, dhe me emrimin e zonës Grevalle si ministre e punët i jashtme, një farëforme opinioni dhe u paton edhe në përmeta që në base orientimi i diplomacisë kosovare dhe tjetë me fokus ka Gjermania, për faktin që zonës Grevalle është edhe shtetase Gjermani. Kujtoj, një gjuhën Gjermani, ka jetur atje, është dhe martur atje. A shkoj në frim të til, apo nuk janë raportet Kosovë-Gjermani si që është pretenduar të jenë? Me emrimin e zonës Grevalla e këtë pozitë. Emrimi zonës Grevalla si ka sill asë gjatë mirë Kosovës. Asë në relacione me Gjermanin, asë në relacione me Prancën, asë me Bëjen, asë me Shëbat. Kjo është e vërtetë. Ma dje, kove të funit, duke që Gjermania së për partner, po e shema shumë edhe Serbin. Nëse mirës për bazë dhe marveshë që është në shumë vendit të tjera, edhe Gjermania e dipë, se po e thoni, edhe Shëbat dhe vendit të tjera shumë si partner. Lufta në Kosovë kanë mbaruar para 25 vjetësh, apo jo? Dhe tashti ne jemi shteti pa marrë dhe sovran, kemi pa gëzuar për krahin e pakun shoqe në këtë rrugë tonën të pavarësimit dhe të njohjes ndërkombëtare, e cila është ndalur me ardhin i kësaj qeverie në pushtet. Asnjë njohje në këta 3 vjet e gjysmë. Dhe këta plasin për porcim të subjektivitetin ndërkombëtar. E quen heqin e vizave nga Tajlanda, porcim të pasaportës Kosovës dhe të e quen të subjektivitetin ndërkombëtar të Kosovës. Jo, Kosovë është më largë integrimeve euroatlantike me këtë qeveri se që ka qenë para se të vinë të kjo qeveri në pushtet. Me gjitha edhe këto zhvillime që ka ndodhur së fundmi në zgjedhjet në Evropë dhe me ato që pritet të ndodhin, profesor, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo e thoni se në një moment edhe aleatët më të mëdhenjtë të Kosovës mund të heqin dorë nga Kosova në rast se këto raporte nuk kultivohen, nuk merren parasysh ashtu siç është kërkuar disa herë që të konsiderohen këshillat e aleatëve të merren për bazë dhe të shihen me prioritetin që atyre u takon. Pra po thoni që në një moment mund të heqin dorë nga Kosova, mund të humbet. Nuk heqin dorë, po Kosova ngjel si shka ngjelur këtu në disa rrofshe ka shkuar edhe mrapa. Ska bërë përparim në asë një fush, dhe si do mos jo, mba si përflasim për raportet ndërkombëtare. Me cilin vend në bot i ka Kosovë më mirë raport se që i ka posër para 3 vjetë e gjysmë para se të vinë të kjo qeverin për shtetë. Unë mund t'i përmend vendet dhe po shien me cilat vendet dhe qeverit e tyre me cilat i ka më keshë. Po cili është vendi me cilin Kosova i ka punit më mirë
falë kësaj qeverie. Këtë pyetje u bëra më përpara, por disi më gjatë nuk e kuptova. Kjo është e vërteta. Cilën? Me asnjërin. Si kemi më mirë me... është e vërtet që me asnjërin, sepse kemi një qeveri jo kompetente, një qeveri protagonistët kryesor të së cilës në politikë të jashtme, këtu përfshi sigurisht presidenten, kryeministrin, zëvendës kryeministrin edhe ministrin e jashtme, çka kanë bërë këta? Çka kanë bërë këta? Kemi presidente që jap deklarata që ston shumë, klishe, takohet me përpasuesin e presidentes së Bosnjës, thotë po falem për rritjen, thellimin e bashkëpunimit, se cili bashkëpunim ekziston që po u thellua ka tash. Në një vend që s'na një, dhe madje nuk e respekton as marrëveshjet për qarkullim të lirë me letër njoftimit e tjera. Nga këta tre, bartësit kryesorë të politikës jashtme, në farforme presidentën, kryeministrin dhe ministrin e jashtme, cili është më aktiv? Ku vetë fundit të presidenta ka pasur disa vizita për dalën për kryeministrin mëse? Është tuar dhe në takimet multilaterale, ke shumë pjesëmarrës, shihesh me më shumë njerëz duke shkëmbyer takime në dhomat e shkëmbyer, duke shkëmbyer ndonjë fjalë dhe po them për shtërngim. Pa efekt, më ndonjë gjë. Stash pa efekt, atë shumë jo. Kjo është e vërteta. Ne s'po shohim rezultate, ne duam të masim këto takime, le të jenë të mira, shumë të mira, më pak të mira, me rezultatet e tyre. Cilat janë rezultatet e tyre? Vitin e kaluar, ne u përjashtuam nga Defense 23, 2-3 muaj masi që presidenti a shkoj e vizitoj FSK-n dhe bëri lajme buj për atë që pritjet ishte suksesi madhe i forcës sonë së sigurit, i ushtrisë sonë të arshme, sepse është në proces e tranzicionit, nimi e sa ushtar të FSK-s të përgaditur, pas taj, ne u përjashtuam nga Shëbat, basi që Antony Blinken kishte paralajmëruar Qërë. Po them për pasojat, për relacionet mes të dy vendeve, me gjuhë të kujdesshme, të kulturuar, diplomatike, të cilën me gjas, prisit ton, nuk e kanë kuptuar. Zakonisht mesazhet i kanë kuptuar me vones, nëse i kanë kuptuar. Apo i bëhet pak e pa drejtë, zotë Hamiti, edhe kryeministit Kurti, edhe qeverisë që gjithë këtë presion që i bëhet nga jashtë, nga faktorët ndërkombëtar, por edhe nga brenda. A është dashur që të ketë një lloj unifikimi pra të spektrit politik për ta mbështetur qeverinë në këtë përballje kaq të ashpër me faktorët ndërkombëtar dhe me sepse ta mbështetësh qeverinë e cila ka marrë kurs të gabuar. Por do ta kishin mbështetur. Po që po bën këtë rezistencë po thot, të suverenitetin. Po thot, po e bën të kundërtën. Me vendimin e sotëm të BE-s, një pjesë e suverenitetit të Kosovës është gryer. Apo jo. Kjo është e vërteta. Ne kemi më pak suverenitet deret i propagandën e Kurtit dhe të tjerëve, që flasin gjithkohon për sovranitet, sepse me këtë zhurmë propagandistike e mbulojnë dështimin në fushat e tjera. Përpiqen të mbulojnë paktin se ka me këto tenderët një burimor, po bëhen një qeveri e korrupsionit sistemik. Ju e dini në raportin e Departamentit të Shtetit, flitej për serious corruption, government corruption, që përkthej këtu në Shqip, natyrisht pak si fjalë për fjalë, çka korrupsion serioz. Yes. Jo, korrupsion i rënd qeveritar. Me fjalë të tjera, korrupsion sistemik qeveritar. Për herë të parë një formulim më saktë i tillë, e qartë. Dhe të drejtë, sepse ne kemi tërhequr vërtetën për këtë korrupsion. Kjo është qeveria më e korruptuar e Kosovës ndonjëherë. Por me gjithashtu edhe qeveria e cila, siç po trumbetohet edhe siç po proklamohet me fakte, me foto, me video, ka arritur që ta shndrajë imanin, branin e vend turistik, ku të gjithë qytetarët e Kosovës mund të shkojnë lirë. Kjo po, vend turistik të organizuar prej qeverisë, edhe ju po shihni në kohë kur po flitet ka shumë për turizmin në Shqipëri dhe Gjetiu. Për kraja, duart rokite në rrjetet sociale për të hapë qeverisë janë shumë loja. Për turizëm dhe Kosova nuk është se ka resurse turistike, u bë prioritet i turizmit të Kosovës, po çon turizëm shtetënor u imani, për çka? Si pjesë e propagandës, e këtij agitacioni dhe propagande për të mbuluar dështimet në të gjitha fushat tjera. Siç thash, korrupsionit. Por disa gjuajtje ose shpërthime të vogla dje, bën që sa të kish pas mandej njerëz. Urojm që mas pas mos ketë shpërthime, sepse janë. Kjo s'kishte pasur njerëz si kishte ditët e kaluara. Po,
turizëm në Ujman, nëse këtë bëhet prioritet i turizëm në Kosovë, vaj halli për turizmin, për Kosovën, natyresht për këtë qeveri po ashtu. Dhe mi t'ju falenderojmë shumë që ishtë në studin e sërën spital. Ju falenderojmë t'ju edhe njerë për mundësit që më dhamë. Ndërkohë Shkodran do të flasim për diçka tjetër, në fakt do të flasim për Aleksandër Sasha Kasanovi, cili tashmë është emruar.